Këto janë pamjet e aksidentit të ndodhur në datën 15 qershor në lagjën numër 11 të qytetit. Megjithse aksidentoi një shtetase duke drejtuar mjetin tip Toyota, autori u largua nga vendngjarja. Në lidhje me këtë aksident, uniformat blu të qytetit bregdetar bëjnë me dije se është arrestuar tashmë 22 vjeçari Endri Zaja si autor i dyshuar pasi ka aksidentuar një shtetase italiane me inicialet AG, 74 vjeç. Gjithashtu, kjo shtetas ishte shpallur në kërkime dhe më përpara pasi dyshohet si autori kryesor i dy vjedhjeve në Durrës. Po kështu, 22 vjeçaria me inicialet AB banuese në Durrës ka rënë në pranga të policisë pasi dyshohet se ka përkrahur Zajën në ngjarjen e rënd, ku ai përplasi shtetasen italiane e më pas u largua nga vendngjarja. E dashura e Zajës akuzohet për veprën penale për krahje e autorit të krimit.